kryer për të vijuar me maratonën ton zgjedhore, po pasqyrojmë drejt për drejt numërimin për këshillat bashkiak dhe njëkohësisht po bëjmë dhe një analizë të atyre votave që kanë marrë partitë pra në zgjedhjet vendore të së dielës. Dhe do të shkojmë në Sarandë me kolegun Limos Didani, i cili do të na pasqyrojë dhe do të na përditësojë me të dhënat e fundit të kutive të numëruara deri më tani për anëtarët e këshillave bashkiak. Limos, të përshëndes. Përshëndetje, unë ndogëm në KZAZ-n e bashkisë Sarandës, ku vijon numërimi, që kështu numërimi vijon në KZAZ-n e bashkisë Finiqit, dërkohë ka përfunduar në bashkinë e Konispolit dhe në bashkinë e Delvinës. Në dy bashkitë e përfunduar, ato të Konispolit dhe Delvinës, Partia Socialiste ka arritur të ketë shumicën në këto parlamente vendore, ku në bashkinë e Konispolit ka siguruar 7 mandate, përkundrejt 3 mandateve të bashk fitojnë, 2 mandateve të PDU, 1 mandat të Partisë Demokratike të Alibejt dhe 1 mandat për Partinë Lëvizja Legalitetit. Në bashkinë e Delvinës kemi 8 mandate për Partinë Socialiste, 3 mandate për bashk fitojnë, 3 mandate po ashtu për Partinë Social-Demokrate dhe 1 mandat për Partinë Demokratike të Alibejt. Si që përmenda, Partia Demokratike Alibejt është rënditur partije 4 në këto 2 bashki, ashtu si që ka përfunduar edhe kandidati i saj në bashkinë e Sarandës, ku ka dal pas kandidatit të pavarur, pra është rënditur i 4-ti. Në bashkinë e Sarandës vijon numërimi prej pas ditës e djeshme, ku deri tani janë ka përfunduar procesimi i rezultateve për 35 kuti, ndërkohë që duhet të ketë përfunduar tani 40 kuti të numëruara. Ajo që 35, pra po thua për Sarandën? Bashkinë e qytetit të Sarandës. Po, Limos, jap vetëm ti si edhe dhe njërë në vëmëndje Sarandën. Partia Socialiste... Po, Partia Socialiste e Shqipëris me 13 mandate, edhe njërë ju lutem tabelën në regjia. Pra, Partia Socialiste e Shqipëris 12 mandate në fakt, 29.3% të votave, ky është totali deri tani, ndërko bashkëfitojmë koalicioni ka marrë 4 mandate, në përqindje votash 11.5%, Alianca Arbnore Kombëtare ka marrë 2 mandate, në përqindje 6%, ndërko 5.9% votave ka marrë Partia Lëvizje e Legalitetit e për këtyre në mandate janë 2 mandate për këtë parti, Ibrahim Bajrami ka marrë 1 mandat, 5.7% votave, po ashtu ka marrë 2 mandate Partia për Drejtësinë e Grimit dhe Unitet me 5.7% votave, ndërko Partia Demokratike e Zyrtare ka marrë 2 mandate, 5.0% votave, dhe Frymëre Demokratike 1 mandat, 4.0% votave. Ndërko janë edhe 4 mandate të tjera në qarkun e Sarandës, pra që janë qendrat e votimit të numëruara 35 nga 52 që janë në total. Tani, Limos, për Finiqin, do doja detajet dhe të dhënat që ti ke. Nga informacionet që kam nga kampet dhe kandidatet e ndryshëm, Partia Socialiste pretendon të ruaj 13 mandate në Parlamentin Lokal të Bashkisë Sarandës. Ndërko, bashkëfitojmë pretendon të kapi 4 mandate, Partia Lëvizje Legalitetit pret të ketë 2 mandate, ndërko që Partia Demokratika Alibejt edhe ata shpresojnë që të mbeten të kë 2 mandate. Dertë tani janë numëruar kryesisht qendrat e votimit të qytetit Sarandës. Po për Finiqin, Limos, për Finiqin, sepse kemi dhe tabelën ilustruese në këto momente. Për Finiqin, cilat janë të dhënat? Në bashkinë e Finiqit, aty kemi edhe partinë e Megës, e cila është pretendon dhe ajo të ruaj 2 mandate. Limos, më lërë të ndihmoj në këtë pikë, sepse nga qendrat e votimit numëruara deri tani, pra 23 qendra nga 50 që janë në total, edhe njerë ju lutem tabelën regjia.
Partia Socialiste e Shqipëris ka marrë 8 mandate me 31.3% pra të votave, ndërko koalicioni bashkëfitojmë ka marrë 27.6% të votave, 7 mandate për këthyër kështu, minoriteti etnik grek për të ardhmen 15.1% të votave, për këthyër në mandate janë 3, ndërko Partia Demokratike Zyrtare ka marrë 2 mandate me 10.1% të votave, Partia Socialdemokrate gjithashtu ka marrë 1 mandat me 5.3% të votave, ndërko partit e tjera pra nuk kanë arritur dot që të marrin asnjë mandat. Tani, një do doja gjithashtu edhe një analizë fundit për procesin e numërimit si po vijon, besoj e shoh dhe nga pamjet që numëruesit po ecin në këto çaste, ti si do ta konsideroje? Po vijon normalisht? Procesi numërimit ashtu si që ka nisur, ashtu si që vijoj me numërimin e votave për kandidatat për kryetar bashkije, edhe në numërimin për këshillat vendore, vijon i qetë, deri tani nuk ka patur asnjë pretendim, as nga komisionerët e partive, as nga vëzhguesit të cilët e ndjekin procesin këtu në qendrën e numërimit. Pra, deri tani nuk ka patur pretendime për paregjithësi apo problematika të shfaqura në përgjatë numërimit. Edhe në bashkinë e Konispolit, ku ky numërim përfundoi në mbrëmjen e djeshme, numërimi ka qenë i qetë, nuk ka patur asnjë pretendim për paregjithësi apo problematika të tjera, ashtu edhe në bashkinë e Delvinës. Pra, kemi të bëjmë me një proces numërimi korrekt dhe transparent, pasi vëzhguesit dhe kandidatët për qytetarët vendore kanë qenë prezent në qendrat e numërimit, kanë mundur të shikojnë qartësisht votën e shprehur nga qytetarët, dhe të mos kemi asnjë pretendim pra për votat të manipuluara apo votat të tjetërsuara. Pasi vitet e kaluara ka patur problematika të ngjashme ku përgjatë numërimit votat e partive të vogla apo partive që në fund të procesit nuk arrinin të kapnin mandate, këto votat tjetërsoheshin në partitë të tjera, pra kalonin në partitë të tjera për të rritur ata numrin e mandateve të tyre. Mirë, faleminderit Limos për gjitha informacionet dhe raportimin.